Urime 8 Marsin, nëna, motra, teze, halla, komshifka ose koleshka. Me një fjalë, urime 8 Marsin, gra. E në ju burra. E në ju burra. Ah, pse burra be? Pse burra? Po beter grave i na bo, nuk e shë. Beter grave i na bo, vlla. I na bënë ne burrat Ç'folën te i, vlla. Festojmë festat e grave. Po, be vlla. Do me thonë, si mas këti muhabeti që e thoni ju, e në ju e keni festu 8 marsin, no? Po pa tjetër. Po, be si nuk, ç'folën te i, pe kina festoj, na knaqe. Ku e festut kishit në një organizim? A henk? Në shpej, vlla. Isto e në shpej. Po si. Po si e na festut? qysh- po, Unë e festova i lajta enët. Unë kom shej me netëll, I kom palto raqet. më unë kom përkon cocën. E ne mu dha rasti për herë të parë për 8 mars. Që janë ndroj Ekskluzive. pelenën. Gjali. Ekskluzive është kjo. Ekskluzive. Ekskluziv. Merë, merë, ajo është, ajo është një pjesë e lojës, në ajo një pjesë e... As një send veçantë s'keni bo, i keni bo punë të shpejës. Si be po pon të shpejës, se disa mund të mësoj shpi ponëve shpejës. Për shembull, për 8 marsi bëhet se be. A Lila? Po, Më jetë 8 marsi, ne s'di kishim bo këto punët. Po be, ke pa për shembull ke lavatriçja, ki e vend për shembull, që mësova une, ki e vend për detergjentën e ki e veç vend për lenon. Ku? Ke lavatriçja. Vash mashine. Dhe vesh mashinë. Ki e vend, a? A, po saqërisht për detergjentën e për lenon. A i dani të bardhat pizzezave? Po se e bardha bëhet bëhini mrapa me. A, qita e ku kërslon masi. Po si? Te Lila? Unë e mësova një gjë tjetër. Ë? Asaj si i lajnë enët si, thujnë asaj? Dish mashinë. Dish vashe. Dish vashe. Unë e mendojsha se kur sosën buka e merr atë në efekt ke dish vasheri, Ashtu? e ne i lanë mirë po. E na ajo ishte një sebeb për të hëngër cite. Ashtu. E ëma më tha, se para duhet ta shpërlash. shpërlarje, Po, a, po masi ta vëndojsh atë. Po, se zet ka një kanal ajo. Nuk e disha, e mësova. Po. Për ashtu rof 8 marsi, më ishte 8 marsi e në këto Nuk gjojat dishim nuk do t'i so. dishim. No, no, Po, no. i ka benefitet e veta 8 marsi regjia. Si, ta ramtish për 8 marsin, mo, si mas jush, une shof se 8 marsi nuk qon ka fest grash, a o fest, a. S'ka mo burra grave. O përzi mo. Rof sebepi, ne, ne, E ne të kina feshte. Feshtojmë, sebep tjetë atë. Me qenë se ra muhabeti Respekt, respekt. për 8 marsin. Urime një herë 8 marsi. Pse festohet 8 marsi? 8 marsi, shif 8 marsi, vinë si rezultati një protestës që disa grave u ka pjas filmi se kanë qenë të nënvlerësota, kanë qenë të diskriminota, kanë qenë shkelta. E ne mlidhen këto një mas me gra, nuk e din se në vend Granimi. ishte, granimi mlidhet e ne protestojnë, e ne mo morin drejta pia ter mo ti, Që ti shkelin burra. a be te kresa ngrejsh. Ti mësojnë burra ti lajnë raqë. Po vlla, dhe lajsh raqe, edhe Drejtat e barabarta. Po si drejtat e barabarta e ne, Vallej, që ajo është. burrat a kanë ndonjë ditë për të festu? Spontan ta presi që këtë muhabeti se kitë festat me gratë ja. Burrat e kanë di. pas ot burra, shumë nuk e di, në atë se kanë mo. Ne se kina mrejtë. Që shot burrash një që të linë shpej nuk jetë. Ot burrash. S'ka mo. Une i lus organet kompetente, organet e latë përmendura, duhet ngrejna në ne burrat protestojmë, Një ti protest. morim drejtat prap, se më duket se Na morën shkojmë ka qafën. granimi e në ne, me vllajnë. Qa sa jo dhe, Qa saj odhe i na nes? Vallej. nëse nuk ki drejtat barëm gjimsa. Na bar gjims se Gjims, duket gjims, se po, po, po. 60-40 i na po me Valla, granim. A ke pati se asë ti sen s'më bish pa më i pejt gratë. Vallej. Hiç kur gjo. Unë Do të gjis një sen kish peja, mara të pejsish gruan. Shembull, gruaja do të shkon në Istanbul, ti do të shkosh në Dubai, ku do të shkosh? Stambol do shkosh. Stambol do shkosh Nuk normal. diskutohet ajo. Shish më ndante. Se di. Sa si ki muhabet, do me thonë, pin 8 mars ne mo kina ran Burneja, randi gjujna. Ka randi guje në Brunei. Ç'folën te. Vin keq, vin keq, prap i që jo. lusim burrat, le mblidhen, Ne ta- le bëjnë ndonjë ditë burrash ose not burrash, ta Ne ta- reshasim po, këtë po, problemin po, po. se Organizojmë punën. zor të kina punë. Qeni, big up për burrat. Big up për regjia. A keni për në fund të dëni porosi ose dëni urim për 8 marsin? Edhe kështu unë për vete special? do kisha thonë, masi që 8 marsi s'din kush e feston, rofshin burrat e grave tona. Unë të kisha thonë, ju rofshin vjerat aq sa duni të rojnë nonat. Po si? Kjo temë diskutabile me kjo temë. Mo i fet vjerat këto se bela. Shefe, me marr ta marrish, kjo është një temë rëndë. Shumë e rëndë. Do me thonë, është një temë e thellë si bunori i pashtershëm. Respekt për mamin. Kjo është një se si... Kjo është një se si... Si ajo muhabeti, uh, kush është, kush ka lind para, a pula a vaja, a më kupton? Kush o bë para? Do me thonë, është Nuk shumë- o reshat ai problem. Shumë temë sensitive, E në ne ma mirë ki më problemi henë vjera me nuse. Regjia më na fejt ke kjo temë, Okej. se... Lutem, lutem, Taran. lutem ta bëjmë skip këtë temën, Skip, se bëjmë duhet të moment. shkojmë shpejt. Një minutë heshtje. Po. Cër, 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 cër. I kësas na kanë Pis hejtë. pilitoma.